Arditi o shumë më pëlqy të kejtë. Ja, unë sot e bëna mat shamat. Kurse O, sot ti pëlqy kuna. Jo, ti s'bën shahmat, a din pse? Ai ti pëlqy kene, sot të pëlqy kuna. Pse ti nuk bën shahmat? Se ti veç e fol tonën, e mas në hec, ose e ndron temën, kurse shahmat realisht ja bën njëjtë kur ai ta jep të vetën edhe ti ja rrëzon argumentin. Që atëherë bën shahmat. Dobi ti nuk bën shahmat në momentin që thu diçka dhe nashti është qashtu, po nuk qëndron në bisedë edhe nuk ja rrëzon argumentat, sepse në momentin që ti më thu më diçka, ma nëshon, ma nëshon mu... Që ma ka qirë derën e rrëfimit. Ma nëshon mu lafin tonë, po. Edhe nuk, do me thonë, unë po të thom ty diçka, edhe ti më jep mu argument, edhe unë nuk jam i zoti me ta rrëzu argumentin, nuk ta kum bo shahmat. Ti nashti mundesh me pas me drejt, shahmat ja bën një, kur qëndron, që tu ku je kun ti ul, u kun Arditi, që tash, para 10 minuta, apo jo? Po, që. Edhe njëjtin mendim që ti ja ki thonë, ja kum thonë edhe une, Po, i kum dhonë, do me thonë kum dhonë drejt. Po, pse unë e kum zgjidhë mënyrën ma nice, se ti i ki thonë, tu bërtit, do me thonë, tu bërtit, tu hec ne poshtë, edhe je largu prej vendit. Kurse, Po të erë mirë që. Pse del prej vetës, do me Jo, thonë, mirë ti të je i do. e kom pastru. Ja, është, Do du të mja me, ma mirë se hek iki. Dy filtera, Se ke nervozu shumë. Shi pas bloku. Ku më ja heka unë e pak marrë. Shahmat E është ka edhe një momentin që tjetër, ti se na e kena ja pas hu dy qona, ta na peshen mora e heka argumentit dytin që e ka edhe Pa, një. do të Ku hin qëna. kjo e para? E uje? Më analizu Po, mu më të me konë që ti kime vazhduar. E, çka se tha kjo? Edhe i Është e shpalog, drejta sa s'ka jote. Që qika e? Është e drejta jote mu largu prej Sa bisedës. kjo nuk më bën gazda. Ti qika jam, unë s'ta kthej ty qika jam. Ti e re Po, qika. përveç se është neutral edhe mas shpine të shanë. Kuptoj. Tash s'ka me kënë. Po jo, Qa po ja thash? unë, jo e të Këtë sene kom thonë 2-3 Jo, i prana. thash Nuk e kisha me ty me këto, sa s'ke shtu të Jo, be, jo, be, jo, po them, i thash disa fjalë, boll më loçk, ti erdhe, loçk shpirt, edhe atje përpara, po më më vlla, më bo, mos u Kush bo më tha dinar. loçk? Arditi. A se pas na njimli. Unë e një shumë mirë, unë 7 vesh kam këtu. Po, Edhe takohen në 7 tableta. A kupton, edhe mu kam nevojë për, a ke be ato, okej? Ama një me gjeneta, afrikan. Pash zotë. Ne.